tani bisedat tona të përditshme. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoti bashkim. Urdhroni, lutem, flisni. Desha me thonë pak, Enver Hoxha i boni tufza, mikro tufza, ky po i tufza gjëndërmarjet, gjithë gjukatët, po tufza ndërmarjet e ushqilësit, hipotekën, po tufza gjukatët, po kështu të kryet që punë, vi poble ne për Tiranë, për Durrës e ne, masa ne, ky ka dy ministra në burg, edhe i deputet, edhe sa duhet të hynë burg ti që dërzoj qeverinë. Se kështu ma qeveria, me ministra në burga, gjitha to, ishë në kretarë e bashkimet korruptumëna me droge, me burge, me gjithë. Qo që punë kështu me hapa, ne i bëjthirë e Pablut, mas rrimo, në eshte në gjumë, tiranëzvet. Gjithë tiranëzvet djetë, mas rrina për kapët i të vendat. Danin e ty se vend tirana për deshe për mështë të punë. Nuk shtyët mo që punë. Unë pëse në folë të këty, papaj që në punë, në ushilë si ma kanë hekë më burë. Je familisht pa punë. Që shkjere që punë, aja rrugë e tregut e të kam të e tisa herë. Për një dilje me pas halë problem, aty nuk ju asë zja fikë zja së ambulantë. Ajde vla filmoni, ajde vla që shkjere që punë. Që të vazhdojmë ne, ose të këtë modës më burë. Unë ju falenderoj që silni këtu dëshpërimin tuaj në fillimin e kësaj ditë të re, vazhdojmë me të tjerët. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem, flisni. Po, shvime shumë të larta bashkim. Po, sigurisht. Edhe, jemi keqisht pa fuqishëm. Me gjitha të, ne do të protestojmë, dhe e kemi petu me padurim, dhe na vinë edhe nga jashta, turista, shqiptar, emigrant, dhe dhe ta mushin ma të shesh pëllot, dhe ti themi tani nuk ke rrug tjetër, o me ne, o ik, pare ka lëshmije. Faleminderit edhe ju që silni në mënyrën tuaj, me nivin tuaj, vazhdojmë të presim telefonatet e tjera në hapësirën dedikuar tërësisht zërit të qytetarve. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoti bashkim. Urdhroni, lutem, flisni. Ta ka marrë edhe pjenë me gjesë për një gazetar këtë viti shikosh se si janë që depo të ujtë latë që po bjesoneta. Po, për e thamë dje këtë bisedë. Do të atemi prapë sot? Po, jo. Vazhdojmë, ju lutem të një, mos merë një për ditë, mos merë një për ditë, ju lutem. Vazhdojmë me të tjerët. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo? Urdhroni, lutem, flisni. Mirëmëngjes, zoti bashkim. Urdhroni. Ete unë po ngrej një shqetësim në lidhje me cilësim e karburantit. Shmimet e karburantit jo vetëm që janë rritur, por në gjithdo lloj karburantit që të shkosh, do më thanë, i vjen era squfur. Cilësia shumë e dobët. Andë i bëjë thiri që të kontrolohet, do më thanë cilësia se po në prishë në makinat për fitë. Është një shqetësimi drejt, është edhe shqetësimi i kolaudimit të aparateve. Serbatori makinës time merë 50 litra, kërë e mbushër në fundit, mori 56. Po, cilësia shumë e dobët. Po, cilësia... Pra duhet të ushtrojnë kontrole shumë të repta në këtë rast. Pak se i paguajmë shtrenjt, po paguajmë shtrenjt dëmtimin e makinës. Do karburant kam provuat njësa karburante dhe era të mbytë në momentin që fillon të më thonë të punizosh automjetin. Unë ju falenderoj dhe juve që silë një këtë shqetsim qytetarë, vazhdojmë me të tjerë. Urdhroni. Urdhroni, mirë mëgjes. Alo. Urdhroni, lutem. Mirë mëgjes. I galove. Mirë, urdhroni. Nga të rriku, flasë. Nga të rriku, qëfar problemi do sjellim? O, zdoj pashkim, po kemi një problem aty ke uj pishim në shabdin Kurtalli. Po? Kemi afro 10 dit nuk ka uj të pishim. Nuk keni ujë në shpitua, jo? Po, në shpitua, komplet pshadhe. Po, qëfar ju thonë, ka në i defekt ujësielësje, po qëfar? Po, disa thonë, kemi defekt, disa thonë, jo, po s'pa e gjemi defekt, po kushtë në të da gjemi defekt? Sili në i gazetarë në anë, ju e dhe shive... Pra, nuk pa e gjenjë specialistët, kërkojët e gjenjë gazetarët, të njo. Po, po, zotë dëfim. Unë ju falenderoj dhe juve që sili në këtu për shqecimin tuaj, sigurisht është absurde, që defektet duhet i gjenjë specialistët, por nga që ata nuk veprojnë, qytetarët kërkojnë që defektet pas të i gjenjë gazetarët. Urdhroni. Mi më gjesë, dhe ishte me fol pak me gazetarin. Po, urdhroni, bashkë po flasim. Urdhroni, lutë. Po,
jam një qytetar nga Rrethi Kurbin. Po. Ilaçit. Po. Jam invalid prej 6 vitesh. Po. Ma kanë heq invaliditetin prim janar të vitit 2021. Jam zemur, jam ilaçe, ju lutem shoni një njerëz që të verifikoje. Jo, ne nuk verifikojmë, ka komisione shtetërore të ngritur për këtë gjë. Kam 6 muaj që nuk marr pagën, më kanë ndër për ilaçet. Po pse ju e kanë hequr? Çfarë kushtesh nuk plotësoni? Po. I kam shkruaj deri e Tiranës, kanë thënë do t'ju shqetësojmë çështën tuaj. Po. Dhe akoma nuk po marr në rrugëzim. Akoma se keni marr përgjigjen. Shumë keq. Ju keni shkruar kryeministrit, ju është premtuar që do të ndiqet çështja juaj, por nuk ju kanë dhënë përgjigje. Po. Kam 4 muaj që e din, kam shkuar zyrem Tiranë, në Prerë kudo, jam për 6 vjetësh invalid, jam 50 vjeç dhe më kanë nuk e disha do bëj sot i gazetar. Po pse çfarë kushti nuk plotësoni që ju e kanë hequr? I kam bërë dokumentat gjitha këto, më thonë jo nuk ke plotësuar letrat. Ë. Nuk plotësoni kushtet apo letrat? I kam gjitha, kam diagnozën, i kam gjitha gjanat, nuk po kuptohet se çka kam ta. Qartë. Sigurisht, qytetari meriton një përgjigje, jo vetëm nga kempi e prorë, por edhe nga kryeministria, e cilë e ka premtuar që do të shqyrtoj këtë rast. Ka 4 muaj që akoma nuk po merë përgjigje në dur. Êshtë një vënese pa justifikuar. Urdroni. Me dhujnë bashkim dhe kritje pa. Mirë mëgjes, urdroni, bashkë po flasin. Që boha shumë dhe bashkim. Për shfarë e keni fjallën? Urdroni. Për çfarë keni fjalën? Çfarë bëhet? Policia vjen dënon mbrohi i betonierët vjen merr 200 euro policia. Çfarë kështu? Ne nuk po na sqaroj çik situatën, si ju e dini dhe kujtoni se e dini dhe ne. Çfarë ka ndodhur? Bifsha ta im hudhi beton dje aty, shtroi rrugit. Po. Edhe policia ndërtim pa leje i mori 200 euro. Po, është gjoba për ndërtim pa leje. Po pse nuk mori leja ai bashkëtari juaj? Po ku di dhe lejen e? Jo, ku di, tani, mosditja nuk është argument në dhënien e gjobave dhe zbatimin e ligjit. Ka një rregull që duhet merret një leje, nuk e besoj se do të ishte vështirë nëse ajo është në dobi të komunitetit. Po jo, më thati ajo është në rrugë shtëpie, po më si baltë, po ajë pit. Po pastaj di policia të marrë 200 euro. Po ka gjoba kur punon për leje. Po nuk ke gjoba, e mori vetë. Ja, se besoj të, po e pati marrë vetë, është abuzive, se ju duhet bëni denoncimin. Ju duhet bëni denoncimin në drejtorinë e policisë, po që se policia ka marrë në mënyrë abuzive këtë gjë. Në qoftë se është një gjobë vendosur, atëherë duhet mësojmë që kur bëjmë një ndërtim, nuk na kushton asgjë që të më përpara të kërkojmë lejen për këtë gjë. Urdhroni. Alo. Mirëmëngjes. Bashkim, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem, flisni. Ju flasim nga Shiagu. Po. U zgjidh punë në ujë. 5 ditë sot pa ujë bashkim. 5 ditë pa ujë. Pra nuk, jo vetëm nuk është zgjidhur, por është rënduar situata e mungesës ujit në Shijak. Sa vjen edhe rëndohet bashkim. Bashkim ngres zërin se jena shumë keq për ujë. Unë ju falenderoj dhe juve që sillni këto informacione. Sigurisht dëshirojmë në fillimin e një dite të re të marrim informacione të gëzuara, informacione për gjëra të bukura për të filluar një ditë të re. Por për fat keq vijnë problematika tepër të rëndësishme. 5 ditë pa ujë, Shijaku vjen me zërin e qytetarëve. Urdhroni. Bashkim, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Dëgjoj njerëzit që thonë për ujin kemi 5 ditë, po ne kemi 2 vjet pa bashkim. 2 vjet pa ujë, nga çfarë zone flisni? 2 vjet pa ujë, jemi mu këtu ke Izberish 2 këtej ke Topçenia. Ka ardha i erion skëmbë, nuk ja kam numër e telefonit njerë se ka ardhë këtu. Na i kam prerë ujti në bashkim, është një lirë qa ushi. Kotë salës ka qenë kërë plak, kotë këtyre është bërë hidraulik. Po pëse jo ka prerë? E ka prerë ligjën tonë, e ka dhe një firme Coca-Cola aty. Ne kemi 2 vjetë pa ujë. Ky a futë o bashkim nga 7500 lekë taksa. Unë kam 2 vjetë që nuk paguj o bashkim. Ja foli qik me buritin, foli. Alo, zote bashkim. Po, urdani, flisni. I ndëruar, ja. Të lutem, nuk duam t'ju shqetësojmë dhe juve, sepse nuk, ka shumë probleme këtë popull dhe ju i dini dhe unë ju ndjekë me dhe më ndjekë. Jetojmë në të njëjtat realitete, po. A më në të lutem shumë. Ore, me qarë, a mund të jetohet 2 vjetë pa pikë ujti? Si kur të më bije një filxan në ujë kafi, o zotë. Po mirë, nuk keni kontrat me ujë sjellësin? O zotëri, kam kaq vite, më kam 15 vjetë me kontrat, më zotëri. Edhe kam të paguat, edhe ujë nuk ju vjen fare?
Nuk po them sikur një filxhan zoti bashkë. A keni a keni paraqitur këtë problem në zyrat e ujësillsit? Ore ku s'kam vajtur. E kam ngrit ke drejtori disa herë më sa u gjeto. Po ti shikoj vetë po jep vet aty. Ti po lexon vet. Del vet krye çfarë është ai atje? Ai do. Ore nuk mund di. Ore bashkë më fal, sepse jam shumë impresionuar se puni e tij. Qa, sigurisht, mungesa ujit. Ju jeni njëri intelektual. A do ngrihesh mjes do vesh në banjë. Un po them sikur një filxhan kafeje të mbije me ujë. Unë jam inderuar. Mu si për top channel stay nga lartë, ku vjen ke Nela si për. Pare për gjuna. Tubat janë të gjitha janë, nuk din. Ku vajti kjo ujë? Erion, skrënda, e di këtë. Unë ju falenderoj dhe juve që silni këtu shqesimin tuaj, sigurisht është një tablo e trishtuar jetese kjo që përshkojnë qytetarët. Dy vjetë pa pik ujë, sepse ujë ishte devijuar një ndërmarje aty pranë. Urdhroni. Ja se bashkët. Mirëmëngjes. Për sa i përket të integrimit, një përgjigje jo, përsëri për shqiptarët. Unë mendoj që veproi shumë mirë kryeministri i Shqipërisë, bile të ishte edhe më ashpër, ndaj bashkimit të Vogjan. Po pse? Pse? Po ti ishte edhe, po ne po na mashtrojnë vjetën me vjetën. Pse kush po na mashtron? Ne kemi në Maqedoninë, po pse? Probleme do të jenë, ne rrim. Më fal, më ajo që prej natë si në Vjerskë e flej me Bullaxhiun. Më fal. Ka ke problem kështu. Më fal. Ai të rupafë. Nëse nuk do të dëgjosh, vazhdoj me të tjerët. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem flisni. Do të flas pak me bashkimin. Po bashkë po flasim, zonjë, urdhroni. Ua. Jemi drejt për drejt me publikun që në momentin e parë që hapon telefonin. Jo, jam nga Vlora. Nga Vlora, po. Po. Dhe kam për të bërë një privatizim shtëpie. Po? Në 2013-ën, pagova zarfin e parë dhe ato pak lek që pagohen në bankë. Po. Dhe në 2014-ën më ndëroj jetë bashkëshorti. Kam qatë here dhe deri tani më tallin, janë në përpunim, janë në përpunim. Tani ne fëmi tanë të shikojmë të një qobani. Si, është në përpunim praktika, akoma nuk kam përse këtë. Më gënjen, kam në 7 vjetë, 8 vjetë që më gënjen, janë në përpunim. 7-8 vjetë janë në përpunim dhe nuk janë përpunuar në një ditë, nuk janë arritur të përpunohen gjatë këtyre viteve? Deri më sot jo, tani është bërë dhe kjo me telefon, unë jam 80 vjeqe. Po. A mundet t'ja harri unë kësaj? Kjo me ILB-nja që bëhet? Po. Është një praktikë që pavarësisht nga vështirësitë që kemi, po sigurisht dikush duhet ju asistojë që ta bëni këtë gjë, por janë praktika që duhet ndjekur. Nuk e di, nuk e di po, se sa mundsi kam unë dhe nuk e di se sa ndihmë unë të marrë nga juve. Ndihmë, ju duhet të merrni nga dikush që keni aty afër, është pranë jush për të bërë aplikimin e duhur në Elbenia. Me që nuk bërni dot vetë në përmjet internetit. Jo, unë jam 80 vjeqë, nuk e po, dhe keni një nip, një njëri të afër të që t'ju asistoj kur të bërni këtë gjë? Se unë deri ditën që u bë kjo, veja një herë në javë, po, janë në përpunim, janë në përpunim. Qartë. Po 8 vjetë në përpunim dhe nuk dollëm. Qartë, me siguri aty ka një problem, ose ka një neglijensë që të dënushme? Neglijensë problem po, nuk ka, se atje rreth e rrotu janë bërë të gjitha. Po. I kanë në një vënd pa probleme. Po. Unë ju falenderoj që silni dhe ju mendimin tuaj, por janë vërë në praktikat me Elbenia dhe jemi të detyruar që të aplikojmë atje. Ndoshta e njëri afër të juaj që di të përdori internetin, do t'ju asistonte për të bërë aplikimin si pas formatit që ka vendosur qeveria. Urdhroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ju përshëndes nga Fieri. Urdhroni, lutem flisnim. Kam bërë aplikimin për legalizimin e banesës pa? Në shtator të 2006. Pa? 2006? Që me ajo ditë... Të më të ka 16 vjetë? 16 vjetë. Buri vdi që do vizë dhe unë edhe legalizimis do bëhet. Tani, arsye nuk ka. Ka vetëm neglizhencë. Përgjigje negative s'ju kanë kthyer? Jo, jo. Kanë ardhur, kanë matur me qindra erë. Me qindra e, është në proces, është në proces. Tani,
me këtë e Albania, mos të thallen me ne pensionistët se shtur. Se do thuash? Atje thot, do shkosh të noteri, do bësh një kërkes. Po. Bajta të noteri. Do me thëmë për të marrë informacion se në sugjendje është prona, janë po. Dokumentat e legalizimit të banesës. Po. Bajta të noteri, noteri më thot, nuk merem fare me këto punë, nuk i hytë tyre punëve. I kam brellu të tërë noterët e fjeri. Njera në fund, më tha, që të bëjë unë të kërkesë, më tha, dua 23.000 lekë të vjetra. Dhe 20.000 lekë do i paguash në poshtë. Atere, zoti bashkim, 23, edhe 20 dhe 63.000 lekë. 63.000 lekë, unë si pensionist. Hajde se po i pagoj një herë dhe me erdi për gjithja e sakë. Po, po kur prej 16 vjetë dhe duhet i bësh disa herë, po. A e kupton që a beth, mos të talet e di rama me ne pensionistës e shtur. E shtur bashkim. Qartë. Të prej për 16 vjetë, dhe me dhe të lindi fëmija, dhe të vej 16 vjetë, edhe ata talet me ne. Dhe shpia ime është mu në qëndër të fjeri. Urbanizimi është i bërë, të tërë është i bërë, unë në kam rritu mbi shpinë e vjetër, nuk di që atë të them një masakër. Kujt nuk i kam shkruajtur asë një loj përgjigje. Të vesh dhe ipoteke fjerit, dyrës janë të mbyllura. Drejtori nuk e takon, personeli nuk e takon, letër me shkrimi, dërgova ndatë 28 prill, para se të mbyllëshin dyrës, nuk më kësue asë një loj përgjigje. Më thuaj qëfar mund të bëj unë si një pensionistë 70 vjetë që jam këtu. Ja, pra, pra është një praktikë që koklevit e koha më shumë këtë mundim të, për të bërë legalizimin e pronës. Po, jo se unë nuk e di që të hy në portal, po, dhe unë kam, jam e shkoflar. Po. Edhe kam hyrë në portal, unë shkoshe pëse nuk dërgohet, kur shkoshe ati e dërgohet, nuk dërgohet. Mora 0800-918, po, që është një numër që është vendosu të ardisa, më informoj ajo vajza, më tha që do vesh këshu, të noteri, do paguash atë. E bëra dhe këte, por nuk mund të abej, se të është një kostoj lartë. Sigurisht. Si pensioniste. Sigurisht. Unë ju falenderoj që silni këtu, këto praktikat të cilat të tha që do të letësojnë punën, por e kanë vështirësuar akoma më tej në realitet. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Po, mirë mëngjes. Urdroni, lutem, flisni. Nga doli edhe presidenti i nga doli shumë i pasur, miliarder. A su gjithë një tjetër, ose... Po... Po? Po, në bërë, qënë ka miliarder dhe ki. E rëzë dhe dhja, akoma së në kajda shurën e Tiranës, që e prunë për ato që e në të sportistat, me sportit, edhe është ka qakë i Tiranës. Ka blokuar, po blokon edhe djelin e qytetarëve, jo ma luriste. Ashtë njëri pa president, kjo, si në qytetit tjeranë. Qartë, mendimi juaj. Këta keni, apo keni akoma? Jo, s'kemi ma. Atere ti lëmë rrugë dhe të tjerëve. Urdroni, mirë mëgjes. Ju lutem flisni. Do flisni apo jo? Tere presim dikë tjetër që është gati për të folur kër i bje telefonit. Si gjithmonë në telefonin 0522-302-53 ofron mundësin për të sill këtu realitetet qytetare. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, bashkim. Urdroni. Në lidhje me konferencën e djeshme atje, për ta pranu ne. Po? Për të na pranu ne atje. Për të qelur negociatat, pa. Bravo i qofte i diramës që ja përplasin të tyre atyre. Se ka një jetë që në gjenjë. Pa? Bravo i qofte. E falenderoj shumë. Primi është trim dhe të aso të fytyrë që do një që të keshë. Ikë më redi më të kapë me Makroni, se Makroni është si mi ferre. Mirë. Të gjenjë të mashtrojnë. Qartë, me shumë nervë e paske filluar ditën. Me maskarejnë. Vazhdojmë me të tjerët. Urdroni, mirë mëgjes. Urdroni, ju lutem flisni. Mirë mëgjes. Mirë mëgjes i bashkim. Urdroni, ju lutem flisni. Lidhje me të mbledhjen e djeshme
në Bruxelles. Po. Atë kujtohet kur shkojnë ver Hoxhën në Bashkimin Sovjetik. Me 81 partit. 81 partit, va për plasin e fetirë, po qarë edhe kështë lidhje me Kinën atëherë. Kështu edhe kitë është i sot, kje Dirama i ka sit nga Rusia, të shtë jene nuk i pëlqen përëndimi, o është jenë ata brëshkulla që bënaj me Macronin. Macroni është figure 80 milion njërës dhe atje ki merët me budalice, me menuse, me kruqe, me... Qartë. Unë ju falenderoj dhe ju veqesin dhe ju mendimin tuaj. Vazhdem të shfrytëzojmë dhe këto pak minutat të tjera që kemi në dispozicion për ditën e sotme. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, ju lutem. Urdroni, ju lutem. Përshëndetje. Përshëndetje, flisni, ju lutem. Jam një banor i fshatit Shtyllës. Shtyllës. Të Fierit. Po. Më kej se Shtyllës si nuk ka qenë një herë asë kone në Verolësh. Pse, qëfar ndodhë dhe tje? Kemi nga 12-12, dhe këte pi kuj nuk marim në përpuset, se qa pim nuk djetë. Po? Qëmimet janë sarandafiu. Nuk e di që do bëhet me ne. Vinë ca gazetarë këtu, po jo stacioni juaj, po amane dërgoni një gazetarë juve nga stacioni juaj. Qartë. Në Shtyllës të Fierit edhe një ftesë për gazetarët. Ja, quhem Salim Emini, letë më vrasin, se ka thënë që më folë se do të vrasin. Kush ka thënë kështu më? Po thënë kështa... Ja, kjo është një kërcenim që duhet denoncuar. E, të kemi parë, thonë, të kemi parë, jo, e këthejnë me shaka, e këtë bëjsi me shaka, përse po. Por ama... Kam qenë kërë plakë shati, ma ka hegjo socialistja. Po. E, ta shti, është tjetëri, o, po këtu nuk ka, nga 400 spi që e këtu, kanë betur vetë 50 spi. Valatet Bosh, ka rikur të shati, nuk rjetë. Unë jam pensionist, me gjithë plakën, qa do bëj, ku do vete unë. Të në gjithë vend, Edi Rama në qojnë në Baladesa, ka do në qojnë ande. Pa, unë falenderoj dhe juve që në mënyrën tuaj, si një dëshmin e problematikave të mëdha në komunitetin tuaj. Urdroni. Yes. Mirëmëngjes. Unë një fenomen duhet të them, unë me këto palatet që ndërtojnë. Po? Mere në e të ndërtimit për garajë e poshtë, janë syrë të tëra entitetet të pa lishme dhe zhurma nuk mere të vesë se qa bëhet. Blenë shpi dhe je bashkë pronarën të mele, je dhe garajë për aktivitetet të pa lishme. Si, bashkë pronarë, garajë e kanë pronarë të veçanë, ka përshtypjen, kërë ndërtojnë palatet, apo ja? Tani, le e ndërtimi ku mere për garajë për mjetet, se ke makinë, ble një apartamente nuk e kullo makinë. Po pra, kur bëtë blerja, blijet edhe garajë në Mëzgaboj, apo ja? Janë së në aktivitetet të palishme. Se është transformuar nga garajë, janë bërë lokale? Po janë bërë aktivitetet palishme, loj punës, sa nuk shikon, sa nuk bëhet. Qartë edhe dhe rëndësime juaj, vazhdojmë të shfizëm dhe këto pak minuta që kemi. Urdroni. Alo. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes, i përshëndetje. Përshëndetje, urdroni. Në lidhje me atë samitin e DS, nga Lezhë, ju flasë. Po, urdroni. Ishte një samit që ishte domosdoshme për mendimin tima, që të pranohi Bielorusia dhe ajo Ukrajina me Moldavina. Dhe një kohë pak më vërshme mund të bërë diçka për Shqipërinë. Por, gjithmonë nga jo që Edi Rama i shprehu ato mendimet e veta në lidhje me pranimin ose jo të Shqipërisë dhe të saj Maqedonisë Veriut, kom përshtypjen që a i tha një realitet, sepse ka kohë gjatë, ka 8-9 vite që në mbajnë me palavra, me rena, me kustati, unë të shpohat atje. Tashi, në qovë se Shqipëria ka aptotu ato kushtet e kriteret, ta kjuje vetën të pranumë, se ne jemi të pranumë dashke e pa dashke, se të rritë kanë dalë gjithë jashtë, kanë hynë Bashkimin Evropian, edhe pushtetarët kanë dalë jashtë, për mendimin tim, se i kanë tarnat, stresa vulnerabër që janë pensionistët, gratë dhe shmi që kanë mërë nga shpia,
që nuk kanë asnjë mundësi me dalë ke tregu në unë rrinë në baldreme si, dhe unë nuk kam mundësi që të dalë me atë pagesë që na jepë Edi Rama një 30.000 lekë të qelbun, më falisht për shprejnë, por që ne nuk na delë me dalë në Tiranë, së mund të dimë mërë e bashkim ti, e di vetë tregun që si është, pa ndaj unë dhe ti bësha vetëm një sirë e Edi Rama. Dhe ti leri ato politikat e mdhaja, nuk du që të, se unë nuk do t'i zënë dhe në Edi Rama, sa cili do nga rangu im. Se jam invalid, ka 20 e sa vjetë. Qa që të nashikojë ne me atyrin e popullit, se vota ime pesho sa një deputet, orë zotin, sa vota deputetit. Mm-hmm. Letë na japin i përqinje të vogëllë o burë sa të ketë të parashiku në liqë shtetit. Jotë na japin nga gjepin, nuk dumë lëmovë, dumë atë që kemi prodhu, ne kemi punu në nëntokët me njërë, dhe nuk ka asë një shansë që ne t'jemi me 100.000 lekë vjetat. Falenderoj shumë, se ta na kohën. Falenderit edhe ju që sjellni këto mendime tuaja. Urdhroni. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem, flisni. Flisni, ju lutem. Po ju dëgjojmë. Ja, kjo liste. Ka një problem. Po flasni çik për atë. Alo. Mbajni pak mirë telefonin se vjen e ikën zëri me shkëputje. Po rrofsh. Alo. Urdhroni, flisni. Jam i pensioniste. Po. Dua të flas një çik për atë politikanin global, Edi Rama. Po, me shumë inate thatë. Shumë fare inate kam se jam i pensioniste. Po. Na bajti dijen në Berlin. Edhe jo si një politikan, që të binte një politikan atje dhe si qanë të halën, po na grindet me Macronin, po Macronin është një politikan shumë i lartë. Edi Rama në rast të parë duhet i bëjt pyetje vetes, jo një rjo tjetër. A i kam plotësuar kushtet unë që të vete atje, edhe të bëhem unë të bashkoj me Vučićin, edhe të krijoj a i thot, o, sillu një mirë me Vučićin, thot, o, në Balkan thot, do plasi lufta. Kush është Edi Rama, more? Ky popull e kupton sepse sot i ka çuar të gjithë njerëzit, edhe thon mirë ja bëri Edi Rama, kush është Edi Rama, more? A ka një popull me vete Edi Rama? Se Edi Rama do lindjen, mor vlla. Nuk do Edi Rama Shqipërinë. Po. Qartë edhe mendimi juaj. E thatë besoj, apo keni akoma? Jo, kam edhe një qikë. Po, flisni, po, flisni, më zbëni pauzë, se kur bëheshni, ashtu kujtoj se mbaruat. Po, qa do bëjmëre, ashtë të tensionuar jemi, se fe jam i pensionise me 67.000 lekë, ore, me 67.000 lekë, ku të vete unë? Pra, lideri global të hedhi vështrimin në probleme të të bronç, po, qa global, ore, a ishë fundrin, a ishë Shqipëris, more. A ishë fundrina, mor Gjotri, fundrina e Shqipërisë. Qartë, mos pyetje. Edhe duhet të ngrihet populli shqiptar, ore, ta kapi, ta hedhi në kosh. Kush është ky, more, që përfaqëson Shqipërinë? Kush është ky? E kemi votuar. A ka referendum, more, të ngrejë një referendum edhe ta di se kush është populli. E kemi votuar atë, ë? Jo, nuk e ke votuar. Jo, nuk e ke votuar ti, po. Po populli jo, Gjotri, është i vjedhur, është i vjedhur. Gjotri, në këtë vend që jam unë këtu, në këtë, një Gjotri, më fal. Më fal të të flas edhe kaq. Unë jam pensioniste. Po. Flisni. Flisni pra. Unë jam pensioniste. Po. Kur kam bajtu në qendrën e votimit, po. Kur kam bajtu në qendrën e votimit, në rrinin bikok, zotri, në rrinin bikok dhe në shikonin, ku do votonin? Në rrasë se ne votonin për të tjetët, e di si cilëshin apo jo. Të gune ishin kriminella. Qartë. Unë ju falenderoj dhe juve që sillni mendimin tuaj, jemi në 2 minutat e fundit për ditën e sotme. Urdhroni. Urdhroni, ju lutem, flisni. Mirëmëngjes. Do flisni apo jo? Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, urdhroni. Jam një qytetar në rreth i vlorë të bashkia Selenit. Po, urdhroni, flisni. Jam të shumë i shqetësuar shumë fare, po vete 3 vite i lasë, timër dhe harë, unë po rrinë në të qepat e shtisë. Se si do dhe që harë nuk e ti shtiti kam të bapa nusme. Prit, sote, prit, mot, unë jam
Shtëpitë përse janë të pabanushme shtëpitë, nga tërmeti, nga përmbytje, nga çfarë? Nga tërmeti i kanë qenë ndatëm 16-18 hektarë të 18-të. Dhe akoma nuk keni sistemuar, ose të paktën t'ju thonë se ku duhet, si do sistemojni? Më sistemuar në lanë një vitë më dhanë qatërën. Edhe kam qatërën. Më tepër në një vitë atje nuk banohet në të. Dola i qa ndeja se të banohet më, më ndjorën e më dhanë kështu. Bonus që laje, po. Një vitë e tjetëri me kontrat. Po. Mbaroj kontrata dhe atje, tashi unë nuk di sa të jam invalid, po vetë sot e 23 vite. Sigurisht e një vitë një zgjidhje do të jetë. Jam e paperista, nuk lëviz dot, edhe gruan e kam në fundi kronike. Fëmit, më ka niku në emigrim ta në burke ta jashtë, po i thonë që ta patëm, edhe unë ka ngele me duha. Qartë, qartë, sigurisht e meriton një përgjigje qytetari nga organet e pushtetit vendor, nga emergjenca vendore, rajonale, që një zgjidhje do dhënë në rrethanat në cilat përshkruan ai. Ishte telefonata fundit për ditën e sotme, tani ftoj regjin të vazhdoj me informacionet të tjera.